Të nderuar kolegë, Të nderuar ministra, Të gjitha çfarë dëgjova deri tani, pothuajse janë të vërteta. Ekonomia vazhdon të zgjerohet dhe viti 2025 shënon një zgjerim të rëndësishëm 3,5, 3,7, 3,9 pret ministri pak më herët, ndërkohë që inflacioni mbetet në nivele të ulëta, me thënë të drejtën, brenda objektivit të Bankës së Shqipërisë, ndërkohë akoma eksportet vazhdojnë të rriten dhe, natyrisht, në aspektin buxhetor lajmet janë në përputhje me këto zhvillime ekonomike, veçanërisht sa i takon realizimit të të ardhurave, të cilat janë më shumë afërmendsh sesa një vit më parë, por janë edhe më shumë sesa plani, veçanërisht në pjesën e sigurimeve shoqërore, që i bëjnë mirë asaj skeme në tërësi. Deficiti buxhetor mbetet në nivelin e programuar, ndërkohë që rregullat e artë të buxhetit respektohen deri në fund. Në të gjithë këtë panoramë, rezerva e vetme që unë kam, ka të bëjë me dy sektorë të rëndësishëm të ekonomisë kombëtare, me sektorin më të gjerë të saj, që është bujqësia, që vazhdon të numërojë vitin e disatë, jo më tremujorin, por vitin e disatë me rënie dhe, natyrisht, sektori tjetër, që është sektor jetik në çdo vend, për ekonominë e çdo vendi, që ka të bëjë me industrinë, që shënon rënie, gjithashtu, duke hedhur dyshime mbi një rimodelim të ekonomisë kombëtare, i cili doemos nuk mund të jetë pa këta dy sektorë të rëndësishëm të saj. Duke iu referuar aktit normativ, natyrisht, ajo pjesë e treguesve të tij mbetet në përputhje me ligjin dhe, natyrisht, sjell në vëmendje faktin që buxheti nuk i bëhet barrë ekonomisë kombëtare. Kjo është shumë e rëndësishme, veçanërisht për një qeveri, por ama ka të meta, të cilat kërcasin edhe në këtë akt normativ, dhe unë do të mundohem t'i sjell në evidencë, me qëllim që viti ushtrimor që ka nisur, financiar, viti 2026, të reflektojë sa më shumë të jetë e mundur nga ato që po verifikohen vit për vit në fund të tij. Patjetër që akti meriton lëvdim sa i takon shpërblimit të dhënë për shtresat në nevojë, veçanërisht ata me ndihmë ekonomike e më tutje, të gjithë ata me aftësi ndryshe, që nuk menaxhohen apo nuk administrohen nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore, që kësaj radhe përfitojnë apo morën, ta themi më mirë, sepse shifrat që jep ministri e kanë çuar këtë shumë drejt ezaurimit të saj të plotë, pra janë paguar, dhe, në krahun tjetër, çdo shpenzim tjetër që shkon veçanërisht për organet e rendit publik, Policinë e Shtetit, që vazhdon të shërbejë me përkushtim në raport me qytetarët, por edhe përballë politikës, veçanërisht edhe përballë akteve të dhunshme përkundrejt saj. Në krahun tjetër, unë vazhdoj të mendoj se praktika e akteve normative vlen në momentin që bëhen rregullime për të mos humbur asnjë qindarkë nga paratë publike, por nuk vlejnë në momentin që materializojnë shpenzime, të cilat nuk kanë duk, nuk kanë vlerë, dhe janë disa të tilla pikërisht në këtë akt. Do të doja të thosha faktin që, në qoftë se për realizimin e të ardhurave është evidente fakti që po mblidhen më shumë të ardhura pa rritur tatimet dhe taksat, në krahun e shpenzimeve publike vazhdojmë për të disatin vit rresht të kemi mosrealizime. Do të doja të thoja që për vitin 2022 kemi 16,2 miliardë lekë mosrealizime, në vitin 2023 31,06 miliardë lekë mosrealizime, në vitin 2024 42,7 miliardë lekë mosrealizime dhe 2025-a, me gjasë, do të mbyllet te 30 miliardë lekë mosrealizime. Të gjitha bashkë, në harkun e 4 vjetëve, bëjnë diku te 1,2 miliardë euro, që janë thuajse një buxhet i plotë investimesh publike, gjë që sjell në vëmendje faktin që janë shumë para publike, të cilat nuk realizohen në harkun e një viti buxhetor. E dyta që dua të them, pavarësisht se kolegët e mi, por edhe ministri mendojnë që këto janë kursime, në kuptimin specifik të fjalës, në kontekstin ekonomik, patjetër që kursime nuk janë. Janë mospërdorimi i parasë publike. Fjala bie, në sektorin e shëndetësisë unë nuk mendoj që termi “kursim” qëndron. Sa kohë që të gjithë bashkë kemi rënë dakord për vite të tëra me radhë që paratë në sektorin e shëndetësisë nuk janë të mjaftueshme, madje mungojnë, nuk mundet që ne të kemi kursime në Ministrinë e Shëndetësisë, veçanërisht në zëra të tillë jetikë, siç janë shpenzimet operative, por, në krahun tjetër, edhe shpenzimet për një proces që është themelor për shëndetin publik dhe që ka të bëjë me vaksinimin e popullsisë, veçanërisht të asaj pjese të popullsisë që është më në nevojë dhe që janë të miturit. Duhet të kuptojmë që çdo kursim këtu, e nuk janë pak, janë gati 1,4 milionë euro të kursyera këtu, përthyhen dy herë në shpenzime publike në sektorin e shëndetësisë, si sëmundje, të cilat, për fat të mirë, mbrohen 100% përmes vaksinave. Kjo politika që mbështetet në teori konspirative dhe që godet shumë rëndë shëndetin publik në këtë aspekt, veçanërisht duke orientuar prindërit të mos përdorin vaksinat, përthyhet jo vetëm në shëndet të dëmtuar për fëmijët, por, në krahun tjetër, përthyhet edhe në shpenzime publike më të mëdha në sektorin e shëndetësisë. Për të ardhur te një element tjetër, që është shumë i rëndësishëm, ministri i Bujqësisë nuk është këtu, edhe një herë që unë dua ta lëvdoj, nuk është, s'kam ç't'i bëj, por më vjen mirë që paratë janë shtuar në sektorin e bujqësisë. Është viti i parë që niveli i mbështetjes buxhetore arrin në 6,4 miliardë lekë dhe më vjen mirë, gjithashtu, që fondi është realizuar thuajse 100%. Nga Thesari ka shkuar në bankë, janë pagesa që, ta dëgjojnë njerëzit, janë pagesa që nga banka duhet të shkojnë në xhepat e qytetarëve. Por ama, ajo që më shqetëson ka të bëjë me faktin që kanë ndodhur fatkeqësi natyrore të mëdha në harkun nga korriku deri në janar dhe, natyrisht, bujqësia ka marrë një goditje të konsiderueshme. Në verë goditja për bujqësinë erdhi në dy zona të rëndësishme, siç është Gramshi, sa i takon blegtorisë, dhe Delvina, sa i takon blegtorisë dhe frutikulturës, dhe, natyrisht, duhet të paguajmë për to. Më habiti ministri i Mbrojtjes kur tha që janë kaluar paratë për të shlyer këto dëme të shkaktuara, veçanërisht për bagëtitë, por edhe për frutikulturën, sepse në buxhet unë nuk i gjej, as në relacion, as në seancën që zhvilluam në komision nuk ishin. Në krahun tjetër, përmbytjet e kombinuara me ngricat në nëntor dhe në janar kanë goditur zonën më prodhuese të vendit, duke filluar nga sipër, nga Shkodra në Obot e në Nënshkodër, për të vazhduar në Zadrimë, për të mbërritur në Durrës, për të zbritur pastaj në zonën më prodhuese të vendit sa u takon serrave, zonën e Bashkisë Urë Vajgurore e, në krahun tjetër, zonën e Bashkisë Kuçovë sa i takon Kozarës, për të shkuar në Fier, e që natyrisht janë zonat më prodhuese, është ekonomia më e madhe e prodhimit në serra. Dhe kini parasysh, janë mbjellë dy herë nga nëntori në janar, u përmbytën, u dëmtuan një dynym vetëm për kosto bime dhe kosto plehërimi të parë kushton 1 milion e 200 mijë lekë, një dynym, një hektar shkon 12 milionë dhe e mbjellë nga dy herë shkon 24 milionë, që është dëmi që i është bërë një fermeri që ka një hektar serrë dhe që natyrisht duhet të paguhet plotësisht. Në rast se ne duam që në verë të hamë domate, kastravecë, speca e kështu me radhë, por edhe ata njerëz të kthehen e të mbjellin për të marrë para nga ekonomia e tyre. E fundit gjë që kam, lidhet drejtpërdrejt me një akt tjetër që materializon aktin normativ dhe që ka të bëjë me kalimin e të gjitha parave që nuk përdoren në vitin buxhetor 2025 në llogarinë e pensioneve në Bankën e Shqipërisë për politika pensionesh. Në fakt, siç ju thashë, është tejkaluar plani i të ardhurave nga sigurimet shoqërore, kjo është një e ardhur tjetër dhe, natyrisht, këto para që shkojnë te pensionistët, patjetër që bëjnë mirë dhe do të ishte mirë që të shkonin atje. Qeveria thotë 15 miliardë, ndërkohë që unë mendoj se deficiti nuk është realizuar për 30 miliardë. Dhe këtu dua të them dy gjëra. E para e mbi të gjitha, t'i kërkoj kryetarit të grupit tim parlamentar: si të votoj sot, kryetar, se është propozimi im ky, i votuar kundër vetëm pak ditë më përpara? Dhe e dyta, që është shumë e rëndësishme, këtu ka para të tjera për t'i çuar, për të paguar dhe shlyer. detyrimet. Faleminderit, zoti Braçe! Zoti Braçe, mbaroi koha. Zoti Braçe, ju lutem! Zonja Tabaku.